nuk ka bërë asnjë reagim publik pas daljes nga Big Brother VIP. Beatrix në gjendje të rënduar psikologjike. Beatrix nuk ka bërë asnjë lloj reagimi pas daljes së saj nga Big Brother VIP Albania. Për videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe kjo ka të rrëshur vëmendjen e të gjithëve. Madje ajo ka munguar edhe ditën e sotme në Fan Club. Moderatorja e emisionit dojna tha se për shkak të gjendjes, Beatrix nuk mund të jetë në program pa e mbledhur veten, dhe sigurisht do të kemi një reagim nga ana e saj në rrjetet sociale.